Përshëndetje hoxhë, thot, lutna kthema këtë pyetje, a ka drejt vjehrra mu përzi për fëmijën tim? Përshëndetje motër. Mos mendoni me ma pru punën qasisoj, përmes pyetjeve t'juja, që me thonë ka drejt ose s'ka drejt. Jo, kështu jo. Çka në kjo pyetje? A ka drejt mu përzi? Pse s'ka drejt mu përzi? Është nipi, është mesa saj. Tashti, nuk të tham që ajo çka të thot ajo mu bo, pas nuk tham çka të thot ti mu bo. Gjana brani mesatare. Ajo e ka një pjesë të drejtës, ti e ki pjesën tone, varet prej rrethane edhe çka është në pyetje. Tash do më thonë, me marrë ti fetvon teme, në bazë të pyetjes, edhe unë ty me thonë s'ka drejt vjehrra mu përzi. Ti me thonë vjehrrës sa diçka shuj, s'po nuk um pyet hoxhën, çfarë çfarë po thot hoxha? Edhe me marrë telefonin, edhe me ja qit vjehrrës përpara çfarë hoxha. Tash vjehrra më net se gjuna. Se s'ka drejt, se hoxha e ka thonë ti fëmijën e djalit tan, nipin tan ose mesën tane s'ki drejt me pyet. Çka është kjo kështu? Pse na detyrimisht me pru punën që neve me pyetjet e juja me na qit para aktit krym. S'ka drejt, ka drejt. Edhe ka drejt edhe s'ka drejt. Edhe ti te djali yt, te çika jote, ki drejt mu përzi dhe ki drejt mos mu përzi ka herë ti, vetë si non. Nëse nuk je në radak, taman, ka herë duhet me ndalë edhe ty pi djalit tan. Kur të shihen që je ty bë budallaki që s'kan s'takojnë mi ba, duhet me të nalë burri yt. Vjehrra jote, shteti nëse është e nevojshme, duhet me të nalë. A pe sheh domethënë se ka raste kur edhe ty duhet me të nalë. Prandaj çka themi? Nuk themi ne asnjë përgjigje po as jo. Themi ajo e ka vendin e vet si gjyshe. E duhet edhe ajo me dasht nipin, e me dasht mesën, e ka herë me i dhon ushqim, e ka herë me përqaf, e ka herë me e puth, e me lujt me ta. Pa jo veç Kjo fëmija është e jame. E nëse ajo tash fillon me t'u përzi qatë shumë, sa me ta humb ty rolin si nanë, edhe me të lanë qaty anash ti me kqyr fëmin tanë si mu kon fëmija i huj, s'ki drejt ti kurgja me ba te fëmija. Ajo kur don me qitë në gjumë, ajo kur don me e çu, ajo kur ku don me shku, ajo çka don me, edhe kjo jo, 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 ka dal, ka dal, vjerr. Ty Allah të shpërbleft që po kujdesesh për fëmin e djalit tan. Po jo, jo, ka dalë se kjo, ky fëmi ka nanë. E sheh domethënë tash na nuk mund t'japim një përgjigje konkrete që mos me hy n'hak as nusës ty që ke pyet, pas vjehrrës tone. E gjojnë mesatare. Gjithë kur e kanë mirë, le t'i shërbejnë fëmisë. Të gjithë kur e kanë keq, i themi ik mos u përzi. Edhe nana vet nëse ka keq, s'ban mu përzi në qatë pikë, në qatë gabim që është tu e, tu e ba. Ma shumë sabër.